8 banesa të grabitura dhe 6 të tjera në tentativ. Ky është bilanci 32 vjeçarit arrestuar nga policia në Durrës, pas denoncimeve të bëra nga qytetarët. Në deklaratën për mediat, bëhet e ditur se nga kontrolli janë sekuestruar disa çelësa me të cilat i akuzuari kryente vjedhjet, ndërsa në banesë ju gjetën 25 ora të markave të ndryshme dhe 5 celular dhe bijuteri të vjedhura. Shtetasi Otusha bëhet e ditur se grabitjet në fjalë i ka realizuar vetëm gjatë muajve qershor dhe gusht, por dyshimet janë se mund të ketë thyer edhe banesa të tjera.